Na kvadrat disa inspektimeve që po zhvilloj, ndaluam sot në Lezhë për parë masat e marra. Konstatoj me kënaqësi që në Lezhë ka një pamje tjetër, nga pamja që patikisht të desha të ballafaqohem sot para ditën në Shkodër. Pra këtu janë masat më të plota, më të mira, dhe për këtë gjëra të falenderoj gjithë autoritetet, kryetarin e bashkisë, prefektin dhe autoritetet tjera që i kanë dhënë një pamje tjetër qytetit. Megjithatë, sa do mirë tjetë krasimisht, prap situata dhe këtu ka nevoj për të përmisuar më tej dhe kryetari bashkisë më garantoj që do të theloj më tej masa. Sidomos për këto pikat problematike që janë kryesisht tregjet e vogla të kuta perimeve, ku ka më shumë grumëllim qytetarësh dhe tentativa për të mos i respektu distancët. Duke filluar nga nesër në gjithë vendin do të aplikohen standarde treja për sigurinë në tregjet pushimore, kryesisht në fruta perimet dhe tregjet e hapura, me qëllim që të ruhen distanca. Gjejë rastin këtu të apeloj gjithë qytetarëve të Lezhës që të bëjnë maksimumin e tyre, të kryzojnë maksimum vetveten për t'i dhënë shanset minimale për hapjes më tejshme të virusit, i cili fatkeqësisht edhe në Lezhë pati një shpërthim të papritur. Dhe besoj që me masat e marra, si në Lezhë, të cilat ftoj edhe kryetarë tjerë bashkisë ti ndjekin, besoj që do të kemi një rezultat pozitiv në finalet kësaj përpjekje të madhe tonë. Faleminderit. Zoti Ministër, kemi parë të ditë uniformat blu të cilët nuk kanë as maska dhe as dorëza. Si qëndron në vërtetë Aleksandri? Ka për ministrin. Në fakt, uniformat blu kanë maska dhe dorëza. Në qëse keni parë në një që nuk e respektonë dhe nuk i qëndronë në detyrimeve që ka marrë nga e portë të tijë, ne duhet që të barim masa ne për të në përgjësi, jo përgjësi, po të gjithë përgjësi e përgjësis janë pajisur në pajisit brojtës. Po në pajisit dhëmë të një dhe e në dhëmë. Faleminderit. Thank you.